Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Presidentja e Maqedonisë së Veriut miraton ligjin për riorganizimin e qeverisë. Presidentja Gordana Siljanovska Dafkova dekreton ligjin për riorganizimin e qeverisë që u miratua nga kuvendi me 88 vota pro. Si shkruan Siljanovska, bëhet fjalë për ligjin që miratohet me shumicë prej 2/3, ku presidenti është detyruar ta dekretojë dhe nuk ka të drejtë vetoje. Presidentja thotë se ligji është reformues, pasi anullohet paralelizmi i kompetencave të shumë ministrive. Do të dislokohen kompetencat e ministrive me çka racionalizohet puna e tyre. Do të institucionalizohen prioritetet tona strategjike përmes formimit të ministrive përkatëse. Qeveria e re mes VMRO DPMNE-s dhe koalicionit Vlen dhe Znam pritet formohet më 19 dhe 20 qershor para lajmëronisë me Xhiti. Përveç ndarjes së posteve në qeverinë e re dhe emrat e ministrave në fokus të publikut, mbetet shumica prej 2/3 që për ndryshimet e ligjit për organizimin e administratës shtetërore, partnerët e koalicionit në qeveri e siguruan me mbështetje nga deputetët e Frontit Evropian. Izet Mexhiti konfirmoi se do të jetë zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i ekologjisë, ndërsa kryetari i komunës së Gostivarit dhe kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Daravari, ministri i shëndetësisë. Për eurointegrime këto ditë duhet të vendosë alternativa. Për ekonomi dhe politikë sociale duhet vendosë besa, tha Mexhiti në deklaratën e tij dhënë për televizionin El Sat. Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut në largim, Bujar Osmani, paralajmëroi pasardhësit në pushtet se emri kushtetues i vendit është Maqedonia e Veriut dhe çdo përdorim i emrit tjetër është shkelje e kushtetutës. Marrëveshja e PRESPA-s është e qartë sa i përket përdorimit të emrit të shtetit. Emri kushtetues i shtetit është Republika e Maqedonisë së Veriut dhe çdo përdorim i emrit tjetër është jashtë kushtetutës, ndërsa bëhet i parancishëm në raport me marrëveshjen e PRESPA-s, theksoi Osmani. Përveç kësaj, ai u shpreh se qeveria e re mund të jetë kundër marrëveshjes së PRESPA-s. Por ajo tani është realitet dhe pjesë e rendit kushtetues dhe kushtetutës, prandaj duhet respektuar. Ambasadori i SBA-s në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Angela Geller, kërkoi nga qeveria e re që siguria energjetike dhe energjia e gjelbër të jenë dy nga prioritetet që do të duhet të tekalojnë politikat partiake. Angela Geller, duke u drejtuar edicionit të 7 të Forumit të Energjisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut të mbajtur në Shkup, theksoi se Maqedonia e Veriut është rikuperuar në masë të madhe nga mjedisi i paqëndrueshëm energjetik, por ka ende sfida reale përpara. Sipas asaj, vendi duhet të përfundojë gazjellsin greko-maqedonas, i cili do të eliminojë, siç tha ajo, varësinë nga Rusia dhe kërcënimet për ndërprerje të caktuara të furnizimit. Me interkonjektorin, Maqedonia e Veriut do të jetë në gjendje të ndërtojë termocentrale me gaze të lehtësojë kalimin e vendit nga qymiri në burime të tjera, tha Geller, duke kujtuar se Maqedonia e Veriut ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për zbatimin e tradicionit të gjelbër. Komisioneri Europian për Buxhet dhe Administratë Johannes Hahn inkurajoi qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut që të respektojë marrëveshjen e PRESPA-s dhe të punojë për perspektivën europiane të secilit vend, por dhe për të ndihmuar fqinjet. Sa i përket rastit me Maqedoninë e Veriut, kjo më shqetëson. Ne mund të bëjmë thirrje të gjitha palëve për fshir veçanërisht qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut që të përmbajnë marrëveshjes së PRESPA-s dhe të kuptojnë për perspektivën europiane të secilit vend, por dhe të ndihmojnë vendet fqinje, deklaroi Johannes Hahn. Aktualitet. Mandatari për formimin e qeverisë së re të Maqedonisë së Veriut, Histria Mickovski, nuk është dorë nga paralajmërimi për shpërndarje të Këshillit Gjyqësor dhe të prokurorëve. Kjo pasi sipas tij, ata e kanë humbur kredibilitetin. Mickovski dërgoi kritika ndaj ministrit aktual të drejtësisë, Krenar Lloga, i cili periudhën e fundit është bërë aktual me deklarimet e tij kundër masës së shpërbërjes së trupave që zgjedhin gjyqtarët dhe prokurorët. Sipas tij, Lloga e humbi mundësinë që të rrisë besimin e qytetarëve në gjyqësor. Ministria e Drejtësisë në Maqedoninë e Veriut përgatit ndryshimin në ligjin për Këshillin Gjyqësor. Ndryshimet thuhet se janë bërë në përputhje me rekomandimet të dhëna nga misioni vlerësues i Bashkimit Evropian. Qëllimi i ndryshimeve ligjore është forcimi i pavarësisë gjyqësorit dhe profesionalizmit dhe përgjegjësisë anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, thonë nga Ministria e Drejtësisë. Ndër ndryshimet më të rëndësishme që theksojnë se për zgjedhjen e anëtarit të Këshillit do të ketë kandidatura dhe nga konferenca nderuniversitare dhe oda avokatëve. Ekonomi. Zëvendës kryeministri i parë për çështjet europiane ende në detyrë nga radhët e LSDM-s, kërkoi që 10 vjetori i procesit Berlinit të nxjisë përpjekjet deri në arritjen e qëllimit përfundimtar të antarësimit të vendeve të Ballkanit perëndimor, veçanërisht në këtë moment gjeopolitik. Gjatë forumit energjetik të Maqedonisë së Veriut, i cili mbahet të vit për të 7-ën herë, Bojan Marexhiç u referua rëndësisë së procesit të Berlinit, i cili rriti ndjeshëm bashkëpunimin e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe rajonit. Marexhiç theksoi më tej rëndësinë e planit të rritjes dhe masave të marra me planin e rritjes, ku një pjesë e madhe reformave synojnë zgjidhjen e sfidave energjetike të rajonit Ballkanit perëndimor.
Kompania me kosto të ulët EasyJet planifikon të ndërpres operimet ndërmjet Gjenevës dhe Shkupit nga fillimi i sezonit dimëror, duke përfunduar shërbimin e vazhdueshëm 3 vjeçar në kryeqytetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kompania Aerore si shtuhet njoftim planifikoi fluturimin e fundit mes dy qyteteve për datën 1 nëntor dhe shitja e biletave është pezulluar. EasyJet hyri në tregun e Republikës së Maqedonisë së Veriut në nëntor të vitit 2021 dhe është i vetmi operator ndërmjet Gjenevës dhe Shkupit. Linja Shkup-Gjenevë në sezonin aktual realizohet 2 herë në javë, ndërsa në periudhën e kaluar verore ka pasur 4 fluturime. Sociale. 2/3 e qytetarëve mendojnë se Maqedonia e Veriut ka arsim jo cilësor. Sipas ulumtimit më të ri të Institutit për Ulumtime Politike në Shkup, 69.7% e qytetarëve mendojnë se arsimi në vend është jo cilësor, ndërkaq 26.8% janë të mendimit se vendi ka arsim cilësor. 5 vite më parë, vetëm 47.4% ka pasur mendimin se kemi arsim jo cilësor në Maqedoninë e Veriut. Arsyet për procesin e keq arsimor qytetarët e shohin në disa faktorë, duke nisur nga programi mësimor jo i mirë, kuadri, cilësia e keqe e librave dhe kushte jo të mira në shkolla. Ndoqët përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.